Papengesa të brendshme si që shohim në opozitën Macedonase, është mundur të hymë në bashkimin evropian edhe para viti 2030. Në përputhje me këtë, janë edhe fjalët e ministres për Evropën në administratën e presidentit francez Macron, e cila tha se një nga vendet e Ballkanit perëndimor mund të hyjë para viti 2030. Këtë theksoi presidenti Stevo Pendarovski duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve në orë. Pendarovski foli edhe për deklaratën e Macronit për Evropën me shpejtësi të shumë fishta, duke komentuar se ai në asnjë deklaratë të tij nuk a thënë se Ballkani i Perëndimor nuk dohet të jetë pjesë e Unionit. Macron në početokot në svojot govor. Macron thot në fillim të fjalës së tij, konkretisht në pjesën ku flet për riorganizimin e brendshëm të BE-s, atë që po ju them tani, ju o kam thënë 5 vjet më parë. Është ideja e tij e vjetër për t'u thelluar para se të zgjerohet ose të thellohet së bashku me zgjerimin. Ndërkohë nuk ka asnjë deklaratë të presidentit Macron që thot se Ballkani Perëndimor, derisa ta bëjmë thellimin, nuk duhet të hyjë. Ju e dini se Franca ishte një sponsor i kornizës negociuese evropiane që ne e miratuam vitin e kaluar. Në lidhje me ndryshimet kushtetuese, Pendarovski përsëriti qëndrimin e tij se nuk e sheh se kjo do ta rrezikojë Maqedoninë e Veriut. Ne kemi 7 kombe në kushtetut, a është problem të shtohen edhe 6. Si do ta rrezikojë kjo Maqedoninë? Nëse keni arsye politike, prisni që zgjedhjet e ardhshme që të vini në pushtet dhe pastaj mendoni për Evropën dhe 2/3 e kushtetutës. Kjo është çështje tjetër. Këtu nuk bëhet fjalë për mendim strategjik, por për mendje ngushtë që bie ndesh me interesat strategjike të Maqedonisë, tha Pendarovski.